Me propozim të endit kombëtar të banesave, Këshilli i Ministrave ka miratuar kostot e reja për ndërtim për banesat sociale. Pas një studimi të bërë vitin e kaluar, ku nuk është përfshirë vlera e trualit, rrjeti dhe studimi inxhinierik, projekti i zbatimit, leja e ndërtimit, por vetëm vlera e bazës materiale të përdorur për ndërtim, janë bërë publike dhe çmimet e reja. Ndryshimet në rritjen e kostos mesatare kanë arë si rezultat i tipit të banesave të përdora në fakt nga enti kombëtar i banesave. Pra, janë për llogarit ato banesa që efektivisht janë zbatu nga enti kombëtar i banesave. Kostoja mesatare më e lartë për ndërtimin e banesave në ndryshim nga firmat private të ndërtimit e kanë qytetet e Tropojës dhe Dibrës, ndërsa vlerën më të ulët të ndërtimit për metër katror e kanë banesat në qytetin e Elbasanit. Si Tiranë, kostoja mesatare është 33.174 lek për metër katror si përfaqe shfrytëzimi dhe 27.439 lek për metër katror si përfaqe ndërtimi. Koston më të lartë për efekteve të transportit, vështirësive të transportit, e ka Tropoja, lek për metër katror si përfaqe shfrytëzimi 35.872 lek dhe lek për metër katror si përfaqe ndërtimi 29.679 lek. Kjo është një tabel me kostot e ndërtimit për banesat sociale për qytetet kryesore të vendit. Ndërkohë sa i përket tregut imobiliar, çmimet për metër katror të banesave në kryeqytet janë më të larta me 81.875 lek për metër katror, duke u pasuar nga Durrësi me 70.586 lek për metër katror. Ndërsa zonat më të shtrenjta për kryeqytetin për sa i përket vlerës së apartamenteve, janë zonat e ish-bllokut dhe pallatet agimit. Vlera mesatare shitjes së apartamenteve në këto zona shkon 175.000 lek për metër katror.